dhe është e rëndësishme që t'i kushtojmë vëmendje. Do e diskutojmë në studio pasi mirëpres ekspertin për marrëdhëniet ndërkombëtare Edon Qesari që më bashkohet. Faleminderit që jeni këtu zoti Qesari. Faleminderit për ftesën. Incidentet nuk u quajtën me background politik, por politika në vetvete sa interes ka për këtë zgjedhje? Në qëpse do më lejonit, duhet bërë dy sjarime shumë të shkurtra për të cilat unë mendoj që për një vështrues të lajmeve si që mund tjenë në Shqipëri shumë njerës, do t'ishte e rëndësishme që t'i marim për asysh. Së pari, qëfar janë zgjedhjet evropiane? Për zgjedhjet evropiane, ose më sak, për zgjedhjet e Parlamentit Evropian, votojnë të gjithë qytetarët e shteteve antare. Votojnë për partit që ata janë mësuar në përjetët të tyre kombëtare. Pra të njëjtat parti që janë në opozit apo janë në qeverisje, janë pa ato që propozojnë njerëz për të shkuar në Parlamentin Evropian. Cili është ndryshimi ama? Ndryshimi është që këta kandidat në momentin që zgjidhen dhe shkojnë në këto salla të Bashkimit Evropian, të Parlamentit Evropian, shkëpusin një farmase lidhjen me partitë e tyre dhe ata shohen në parti më të mëdhaja mbi kombëtare. Që do të thotë, kushdo që mund të votohet për shkakun në Francë, është në të njëjtën kohë dhe zgjidhet, është në të njëjtën kohë edhe përfaqësues i një rumuni, apo i një lituani, apo i një suedezi, e të tjerë të tjerë. Ky është aspekti i parë, le ta quajmë teknik. Ka një aspekt tjetër që është pak më kurështar, do të thosha. Ne i quajmë Parlament Evropian, kushdo e quajmë Parlament Evropian, vetë institucioni quhet Parlament Evropian, por nuk është parlament. Çfarë do të thotë? Zakonisht ne me termin parlament quajmë një institucion që ka fuqi legjislative. Pra është institucion i cili vendos ligjet, të cilat pastaj i takojnë një institucioni ekzekutiv që t'i zbatojë. Parlamenti Evropian nuk ka asnjë fuqi të tillë. Përveçse në ligjin e buxhetit që është një ligj vjetor, i në të cilin është e vërtetë që Parlamenti Evropian duhet thotë po ose jo dhe zëri i tij merret parasysh, po thuaj se në asnjë fush tjetër Parlamenti Evropian nuk ka një zë vendimtar. Është një zë këshillues, është një institucion këshillues, por nuk është ai në të vërtetë parlamenti i vërtet. Parlamenti i vërtet është ai që quhet Këshilli i Ministrave i Bashkimit Evropian. Pra, mbledhje të gjitha qeverive dhe ekzekutiveve të Parlamentit Evropian në bazë ministrish, në bazë dikasterësh etj. Pra po thuaj që një rol të tillë do ta marr vetëm në momentin kur Evropa të ketë një bashkim politik dhe jo vetëm bashkim shtetësh. Praktikisht po. Parlamenti Evropian është, le të themi, tregues i dy fakteve. Fakti i parë është që nuk kemi një shtetë të bashkuar të Evropës, shtetet të bashkuara të Evropës, asgjë ngjashme me ato që janë shtetet e bashkuara amerikane. Por e dyta është që i vetmi institucion që realisht votohet nga qytetarët e vet, i vetmi institucion që mban emblemën e qenit demokratik, është institucioni më pak funksional. Çfarë ka prodhuar e gjithë kjo? E gjithë kjo ka prodhuar në radhë të parë një lloj pështjellimi me atë që është i gjithë procesi i ndërtimit të një Evrope të bashkuar. Që do të thotë, sot tani zgjedhjet ende nuk kanë mbaruar, por me siguri, me të shtonë bathët, për të përdorë një shpreje, duket se shumë më pak se sa 50% e banorve apo e zgjedhësve të Bashkimit Evropian, efektivisht kanë marrë pjesë në këto votime. Sepse në fund fundit nuk interesohen për zgjedhjet e vendit të tyre dhe jo më për një institucion që s'ka peshë. Pikërisht. Dhe së dyti, si përdoren zgjedhjet në Bashkimin Evropian? Zakonisht përdoren me të njëjtin funksionalitet që kanë zgjedhjet në gjysmë mandati. Ato që mund t'i quajmë ndryshe midterm elections, që do të thotë se zakonisht hidhen sinjale. Votuesi e di shumë mirë që këto zgjedhje nuk do të jenë vendimtare, së paku për qeveritë e tyre përkatëse në shtetet e ndryshme, por mund të hedhin sinjale. Dhe prandaj kjo është arsyeja pse zakonisht në përzgjedhjet evropiane triumfojnë pothuajse gjithmonë opozitat, shpeshher opozitat ekstreme të skajshme që janë nëpër vendet antare. Zakonisht parti që kanë shumë pak ose asfare shanse për të fituar qeverisje në vendet antare, zakonisht triumfojnë në zgjedhjet evropiane. Ky është paradoksi i madh, kontradikta e madhe këtu. Po bëjmë shumë zhurmë për asgjë, duke pasur parasysh që gjithë peshën vendimarrjen e ka
Këshilli Evropian, ku janë kryeministrat e shteteve antare, ata të cilët vendosin, edhe presidentët në rastin e qeverive presidenciale, dhe deri më sot e gjithë Evropa që po bën një fushat kaq të egër politike dhe po orienton të gjithë votuesit e saj që ta çojnë votën e tyre drejt partive të djathta apo ekstremeve, duket se po lodhen kot. Sepse në radhë të parë pushteti është tjetër kund. Pushteti vërtet jo vetëm financiar dhe politik, por dhe pushteti orientimit të politikave është tjetër kund, është në të tjera institucione të cilat mund të kenë një varësi thjesht të tërthort nga Parlamenti Evropian. Por në radhë të dytë, siç u thash, zgjedhjet evropiane japin një sinjal. Një parti e cila në një vend X antar të Bashkimit Evropian është një parti në pushtet, e di që për marketingun e vet politik, për PR-in e vet politik, për fytyrën, cipën e vet politike, do duhet që të ketë një rezultat të mirë. Në qoftë se arrin një rezultat negativ, atëherë kjo është një farë mase, një tregues që publiku i gjërë që mund të ketë mbështetur në zgjedhjet kombëtare, mund të tërheqë një së paku një pjesë të këtyre të kësaj mbështetje. Kjo vlen për shembull, vlen shumë për zonjën Meloni në Itali, e cila është rraur me vaje me uthull, do të thoshim në një shprehjen tonë, për sa i përket politikës kombëtare, madje është shpenzuar personalisht për këto zgjedhje të Parlamentit Evropian. Kjo vlen sidomos për zonjën Le Pen në Francë, e cila kundrejt presidentit aktual ka një betejë pothuajse personale. Pra për zonjën Le Pen, e cila ndjeshëm dhe dukshëm e ka rritur mbështetjen e saj, partia e saj nga një parti që njëherë konsideroi parti e një minoriteti të skajshëm, ka kaluar në parti praktikisht të dytë, pra një konkuruese e denjë pushteti, duket që te këto zgjedhjet evropiane, si që thash, shpenzon atë që është kapitali saj më i rëndësishëm. Sepse është pika kulminante e fushatës pikërish, që ajo do bëjë para zgjedhjeve presidenciale. E një fushatë para zgjedhore që ato do të çoj deri tek, me siguri tashmë, do të çoj deri në balotajin final të zgjedhjeve presidenciale në Republikën e Francës. Zoti Qesari, atëherë, a është e kotë nëse pyesim që a kanë lidhje këto zgjedhje me ne? Nga një anë, jo e drejt për drejt kanë lidhje. Parlamenti Evropian gjithmonë shprehet, është detyruar të shprehet për atë që mund tjetë kandidatura e një vendi për të antarësuar në bashkimin e Evropian. Mirë, po kemi parë me historinë që janë shprehur shpesher për ne dhe këshilli ministrave. Atë që po ju thosha më për para, nuk kanë një pushtet real. Por nga ana tjetër, dikujt i cili përgatit politikat dhe mbi të gjitha përgatit imazhin e një vendi si Shqipëria për jashtë, specifikisht për vendet evropiane, është e rëndësishme sepse shpeshherë këto votime tregojnë mënyrën se si një elektorat mund të orientohet drejt antarësimeve evropiane. Një elektorat i cili këtë rast e shfrytëzon për treguar tendencat e veta refuzuese dhe një hapje të Bashkimit Evropian, me siguri do të jetë një elektorat që ka nevojë ta bindësh goxha mirë nëpërmjet mënyrave të ndryshme të marketingut politik, që kjo prurje e re do të jetë një prurje e denjë për t'u pranuar. Një elektorat i cili nuk është rasti konkret, që duket më i hapur ndaj zgjerimit të Bashkimit Evropian, do të ishte një elektorat që do të hidhë të tjera sinjale. Kështu që përkundrazi, unë do të thosha që duhet na interesoj, na intereson, por mbi të gjitha duhet na bëj të vetëdijshëm se cila është Evropa e sotme. Dhe përsërit, ma lejoni edhe një herë, Evropa nuk është ky mbishtet i madh i cili kërkon të imitoj apo kërkon të shprehë diçka si një kërshëri politike ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk është ky shtet apo kjo strukturë, ky entitet mbishtetror kaq solid. Zoti Qesari, kur isha në shkollën time të lartë, këtu e në vitin e largët 2004, në biznesin ndërkombëtar në bëj edhe pyetja e madhe në fund të vitit, sa të gatshëm jeni ju të pranoni një bashkim politik evropian që do të akthente në të njëjtën forcë politike, si kurse, apo pesh botërore, si kurse kanë Shtetet e Bashkuara. Azo kohë dëshira është e madhe, sot pikpyetjet janë më të shumta dhe një ndër to pikpyetje un po ju a referoj juve. A mendoni ndonjëherë që ne do kemi një president të Bashkimit Evropian me të njëjtën peshë sikurse ai i shteteve amerikane?
Në radhë të parë, ka një president të bashkimit evropian që mundet një farë mase të pak të nga ana simbolike mund të jetë një homolog i presidentit shtetë bashkuarët Amerikës. Problemi madhë është sa fuqi ka kjo efektivisht. Ne akoma sot diskutojmë se cili mund të quhet kryeministri, pra kreu i një qeverie të mundshme evropiane, është presidenti i Këshillit Evropian, apo është krye komisioneri evropian. Ka dhe lojra të ndryshme që mund të janë bërë midis dy figurave, pikërisht sepse ka një paqartësi. Shikoni, Evropa ka, do të thoshim, tre probleme të mëdha. Problemi i pari madhë është në radhë të pari që ne nuk mund të flasim dot për një Evropë. Ne duhet të flasim për disa Evropa, edhe në kontekstin e zgjedhjeve për Parlamentin Evropian. Ka një ndjesi të qenit Evropian dhe të qenit brenda Evropës në Republikat Baltike, sidomos në një moment geopolitik si që është ky, me luftën në Ukrainë, ka një ndjeshmëri komplet tjetër në Portugali, në Francë, apo në Danimark, apo në Spanjë. Dhe këto ndjeshmëri të ndryshme bën që edhe perspektivat për një të ardhme, që pse do shkojmë drejt shtetet bashkuarët Amerikës, apo drejt një modeli krejt ndryshe, të jenë pikërisht perspektivat të ndryshme. Problemi dytë i bashkimit evropian. Bashkimi evropian është një ekonomi e madhe, në base ekonomia sot me fuqishme në botë, në qoftë ne e përmbledhim, por është një xhuxhi e zakonshëm politik. Është një vend ku, pa u kthyer te anekdotat vjetra kissingeriane, është një vend që nuk ka një numër telefoni për sa i përket politikës jashtme. Kemi një figurë siç është përfaqësuesi i lartë i politikës jashtme, por që askush nuk e njeh. Askush nuk e vë para përgjegjësisë, sepse politikat e jashtme janë shumic, janë në shumës, janë politika jashtme franceze, italiane, etjera, etjera. Dhe ka një problem tjetër, dhe situata gjeopolitike me luftën ruso-ukrainase e përkeqëson akoma më tepër. Nuk ka një ushtri evropiane, ka bashkëpunime, pa tjetër, në kuadrin e NATO-s, NATO janë një farë masë shpesherë sjellë si një ushtri advokuese një bashkimi evropian dhe shteteve evropiane të bashkuara në lëmin apo në sferën ushtarake, por efektivisht ne vazhdojmë të kemi superfuqi rajonale, siç mund të jenë Franca, siç tenton të jenë shpeshherë apo të sillet Gjermania etj etj, por asnjëherë nuk kemi një ushtri evropiane. Të treja këto mungesa, të treja këto problematika, pa kaluar problematika të tjera, në një farmase e shënjojnë në mënyrë negative atë që mund tjetë thelbi i një identiteti evropian që duhet i parapri një arkitekture, një ndërtese evropiane konkrete. Për të rikthyer tek zgjedhjet për Parlamentin Evropian, a është kjo një garë mes tre shteteve kryesore evropiane, duhet them Francë, Itali, Gjermani, se kush do të marrë më tepër pushtet nesër? Këto janë tre shtetet të cilat furnizojnë me më shumë deputet Parlamentin Evropian. Gjermania, shteti që jep më tepër deputet, ka një numër fiks, nuk duhet jemi gabuar, 91, po, diçka më tepër se 90, Franca është në vend të dytë, Italia është në vend të tretë me 76. Diçka e tillë. Po, janë vende të cilat për peshën, sidomos ekonomike që kanë, janë vendet industrializuara, janë vende me një fuqi financiare më të lartë se sa ajo që është mesatarja e të gjitha vendeve bashk, por nga ana tjetër, gjithë vendeve të tjera bashk, por nga ana tjetër, natyrisht, kjo fuqi i lejon këto vende që të futen së paku në një negociat me shtyre përse i përket atyre që janë rolet kryesore. Çka do të thotë se gjithmonë krye komisioneri, kreu i Bankës Qendrore Evropiane dhe kreu i Parlamentit Evropian janë gjithmonë tre figura të cilat vinë shpesh nga këto vende. Caktimi një krye komisioneri evropian në mos do të jetë gjithmonë i ardhur nga një nga këto tre vende, do jetë një figurë e cila këto tre vende i bashkon. Zoti Barroso, për të thënë, ishte një shembull i dikujt që vjen nga një vend relativisht i vogël, Portugalia, por që gjeti dakordsinë e të tjerëve. Kështu që pa tjetër që këto kanë rol, pa tjetër që kanë orientimet e tyre që nuk përputhen me njëra tjetërën,
Por pa tjetër që në një farë mënyre kush ngrihet, si që është zonja von der Leyen, duhet gjithë së paku dakordsinë e njërit për tyre. Fakt, zonja von der Leyen, që nuk është më si që mendoj kandidatura e vetme mundshme për kryekomisionere të Bashkimit Evropian, duket se ka një ujdi apo një formë më të sterilizuar kompromisi me zonjën Meloni. Çka e ndan atë deri diku nga zoti Macron, nga presidenti francez. Kështu që gjithmonë ka një orientim të tillë. Një orientim që ti jep mbështetjen në favor të një tjetër mbështetje nesër që do duhet për caktimin atyri që është komisioneri, cili mos harojmë, komisioneri është dikush që caktohet nga shtetet anëtare. Dhe pastaj në një moment të dytë duhet marrë dhe votimin brenda për brenda Parlamentit Evropian. Brenda për brenda Parlamentit Evropian që do të thotë duhet marrë shumicën e dy partive kryesore që janë Partia Popullore dhe Partia Socialiste Evropiane, të cilat sapo kanë ardhur me të dërguarit e tyre evropian nga vendet anëtare, kështu që në një farë mase lidhja midis shteteve anëtare dhe parlamentarëve anëtarë të Bashkimit Evropian kryhet apo kurorzohet në një farmasë triumfon pikërisht tek figura e komisionerit. Prandaj edhe në këtë sens është paradoksale që nuk flasim dot për demokraci. Zoti Qesari, meqense jemi tek Parlamenti Evropian dhe tek Europa, një pyetje që lidhet me të ka të bëjë me emërimin që i është bërë nga një eurodeputete që e kisha atje në lidhje direkte, i takon legës veriut të Matteo Salvini, besoj e një Indiana Cinzia Bonfrisco. Ajo tha që e djathta duhet të triumfoj kësaj radhe më fort se sa kur për të mbajtur Evropën larg ligjit islamik. Mua më bëri përshtypje sepse ajo po e thonte në një televizion të një shteti që ka musliman në shumicë ndërmuese, dhe ndaj unë dalat e ka jo, por tha duhet që mentaliteti i tillë të qëndroj larg Evropës. Atëre, nuk është hera e parë që flitet për një ngadhënjim, një triumf të djathës, ashtu quhetur ekstreme. Janë të paktën në dy zgjedhjet e fundit për Bashkimin Evropian, kujtoj ato të vitit 2019, është folur, është hedhur një alarm i tillë që barometri politik, le të themi, nga i cili mund të dalin matjet për këto votime, pospostohet gjithmonë më tepër djathës. Çka do të thotë që ajo parti evropiane në të cilën janë brenda si zonja Meloni, ashtu edhe zonja Le Pen, apo formacione më të vogla të tjera, në të cilën duket se po orbiton edhe partia Fedesh e zotit Orban në Ungari, janë të gjitha brenda një partie të madhe e cila, me sa duket, do të dali shumë e suksesshme. Si që thash, nuk është hera e parë që flitet. Duhet shojmë akoma deri në fund. Dhe mbi të gjitha duhet shojmë peshën që do të ketë kjo parti. Kjo parti mund të fuqizohet, por në qoftë se shumica absolute vazhdo në betet në një mbledhore midis socializve, liberalve dhe konservatore, partis populore, gjithë këtë triumf do ishte një tregues, por nuk do të kishte efektueshmëri. Dhe nga anë atyre ka diçka që duhet të theksojmë që vëre që nuk parathuhet. Këto kanë qënë parti të cilat lindin nga një loj qelize anti-evropiane. Janë parti të cilat të gjitha kundërshtojnë idene integrimit evropian, kundërshtojnë së paku, deri në kohën e Covidit. Mbas Covidit ka ndodhur diçka. Asnjë nga këto parti, përfshirë atë të zonjës Meloni apo të zonjës Le Pen në Francë, nuk ka qenë një parti e cila tashme ka kthyer totalisht retorikën e saj. Nuk janë më parti të cilat kërkojnë një përmbysje të Bashkimit Evropian, nuk janë më parti që kërkojnë për vendet e tyre përkat se një dalje nga Bashkimi Evropian, janë parti që madje insistojnë që Bashkimi Evropian duhet mbetet në këmbë, por Bashkimi Evropian duhet të jetë më i çlirët për sa i përket rregullave të veta apo shtrëngesave të veta burokratike. Pra, edhe kjo djath ekstreme, djath nacionaliste, djath që kërkon të ndërtoj paradoksalisht një internacionale të nacionalizmave, është i parti në fund fare që ka kuptuar diçka shumë të rëndësishme, që Evropa është një biznes i madh.
është një biznes i madh, Covidi e saktësoi këtë gjë akoma më tepër. Nëse nuk do të kishte një bashkim evropian, gjërat mbase për shumë nga këto shtete do të shkonin keq e mos më keq. Dhe kjo ka bërë që edhe këto partitë ekstremit në një farmase nga retorika e bashkimi evropian një kryq i madh negativ të kalojnë. Bashkimi evropian është mirë, por nuk ka nevojë ta zgjerojmë akoma më tepër. Dhe pastaj duhet kuptojmë edhe diçka. Shoqëritë në të cilat ne jetojmë, shoqëritë politikat që i binden këtyre shoqërive, janë politika që funksionojnë me një diapazon jashtëzakonisht të shkurtër, jo vetëm intelektiv, por edhe në kohën politike. Në qoftë se ti dallon një lloj elektorati që është i tërë mbur dhe të panjohurës, dhe kjo e panjohur shpesher mund të marrë edhe termin e islamit, atëre këti loj elektoratit i duhet i përgjigjesh me ofertën të ndë politike. Ky është arsyetimi që ka bërë dhe zonja nga Lega Nord. I është përgjigjur kësaj gjë, nuk e di sa e ndërgjishme ka qenë se në cilin medium ajo ishte duke folur, në rastin konkret në një medium shqiptar, por që zakonisht kjo lloj retorike është një retorik e thjeshtëzuese, shpeshherë banalizuese, e cila kërkon vetëm të shfrytëzojë një lloj fobie, një lloj frike tek një elektorat në shumicën e vet irracional dhe pastaj mbi këtë të shënojë një sukses elektoral. Gjithsesi Lega Nord është ose Lega më saktë, sepse atë pjesën e Veriut e ka hequr, Lega është një nga partitë që nuk duket se do të dalë shumë mirë në zgjedhjet e bashkimit evropian, do të duket ditën sonte në darkë ose nesër në mëngjes, dhe kështu që të paktën në veshin tim tingëllon normale që duan të shpërson një lloj politike populiste në këtë rast. Zoti Qesari, një këndvështrim mjaft interesant, faleminderit që e ndatë me ne. Faleminderit që më ftuat.